mensaje de yo era galarcima de ti. Cui tim bula in mendie eran jeda na vet mi. Mundu gente shonti bus yeshin tan desert. Mi s-andri prambera, mă veți gada în părție, sigur tișe zana. E întâlnem de gene, mă duc e te șoti. Păi îmi dirici-o. Mi-a preferuara, păi îmi dirici-o që ma plăcove këtë dëshirë muziko rejoni. Një këngë shumë e bukur. Dhe rithjell në versionin e Jonit, tingloi vërtet shumë shumë bukur. Që faleminderit që e niste shumë bukur këtë epizod të kësaj dite të premte, për ta përmbyllur më bukur se kaq, mendoj se nuk ka mënyrë, meqense kemi të ftuar shumë shumë special. Më bukur se kaq mund ta mbyllni me kam studio Florën. Oh, duhet ta përmendja Florën. Dhe thon Flora, vetëm Flora, sepse kemi ankesa kurse përmendim se përshëndesim. Joni e sheh çfarë thotë? Domethënë dje unë i thash tash nuk ka emision dhe epizod që nuk përmend ty, ti nuk më përmend asnjëherë unë emision, po si ishte ndonjë ankesë e madhe, nuk thash të ma kthesh sot më një. Të prisje pak ditë. Jo, unë jam shumë i kënaqur. Njerëzit mendojnë sikur po ankohem edhe unë që o pse the ashtu, po unë jam shumë i kënaqur që e kam shëllë Florën, edhe po e përmbyllim çfarë. Gjithmonë jam shumë i kënaqur kur e kam pranë balonin, kështu që jemi shumë të kënaqur kur kemi edhe gjithë shikuesit, të cilët na ndjekin çdo ditë, duke shpresuar që keni pasur një të premte të bukur, i keni mbaruar gjitha aktivitetet dhe angazhimet të cilat i keni pasur dhe tani po e prisni fundjavën, po e presim edhe ne, mirë po nuk e presim pa e përmbyllur këtë epizod të ditës së premte të emisionit Pastel, meqense unë dje ju intrigova ca, meqense ju thash që sot edhe në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë do kemi të ftuar interesant dhe tema shumë bukura të cilat dallojnë komplet njëra nga tjetra, apo jo? Absolutisht, madje njëra është shumë aktuale, e cila ka të bëjë me këtë weekend. Mm-hmm. Ju ndoshta do jeni rehat, do fleni nëpër shtëpi të gjitha këto, por mos gaboni të haroni të ndiqni klubin e femrave të handballit të Çajirit. Sepse ato do të garojnë për Kupën Evropiane. Dhe do të luajnë në Kosovë. Si vajz nga Çajiri, do bëj tifo bashkë me vajza tjera të cilat i kemi, a? Si dhjetë, Flora, mund edhe të lozim... Sot 1, 2, 3, 4 kunder balonit jemi, se zakonisht unë jam e vetme në këtë luftë. 5. Mali 6, oho. 6, që në kemi shumë kunder balonit. Do dalë nga studion, në duket. Okay, do e nisim me njëherë dhe tani ftojmë sigurisht të trajnerin e këtij klubi, i cili është Basri Latifi, vjen i shoqëruar nga tre vajza shumë bukura, Anisa Sali, Zana Ramuka dhe Hana Miftari për të vjuar dhe për të na folur në fakt për sfidat e klubit të handbollit të femrave Çajir për garat e Kupës Evropiane. Mund të vetë lozim handboll tu në studio. Pse jo, nuk i diet asnjëherë. Sfidat në Pastel të kam fond. Përshëndetje, mirë se erdhët, klasit ju kemi. Përshëndetje, Anisa, përshëndetje. Mirë se erdhët, klasit. Mirë se erdhët. Fillimisht vajzat po duken shumë bukur, kështu sportive. Ta kisha ditë do isha vesh edhe unë edhe valoni do ishim pak më sportive, do ishim për 7 më tepër, po s'është problem. Po kishim pruni po tutë edhe ne. Me të ato Çajirit. Po po. Ajo është e jona, ne i trajtojmë ato tona ndoshta më mirë. Lora sot. Kot shkon e ndjek ti ndesh, unë jam me Çajirit, nuk më fiton dot. Ço ço. Shikon ti e mund. 1-0 jam që nga fillimi. Kështu këtë punë do kemi, gjithë pjesë të parë vetëm do zihemi, gostivari shkoi vetëm, po unë e kam lënë, u dorëzoi lojën. Sot të dorëzova, okay, fitova vetëm. Përveç se unë dorëzoi lojën, Flora sot kemi shumë emocione këtu në studio. Kemi dalje për herë të parë. Anisa në fakt ka kaluar këto emocione, meqense është hera e tretë që është në studion e emisionit Pastel, ndërkësh dy vajza tjera i kemi për herë të parë, po janë vetëm 60 sekonda emocione, kështu që shlirohuni, jeni shumë mirë. Nëse do ju ndihmoj edhe trajneri, ai tha pyetjet e rënda janë për mua, pyetjet e lehta janë për ju, kështu që ju shpëtoi komplet. Atëherë Basri na trego deri ku jemi me përgatitjet e këtyre garave evropiane, në të cilat do merrni pjesë, do zhvilloni dy ndeshje. Në për çfarë peripeti keni kaluar, cilat kanë qenë vështirësitë më të mëdha dhe a jeni gati të themi emocionalisht dhe psiqikisht për të nisur dhe për të marrë pjesë në këto gara? Spori faleminderit për ftesën, për mundësi të jemi këtu prezent. Dhe gjithsesi është hera ime e dytë ose e treta, duket se ne ndihemi mirë, ndihemi komod këtu në këtë studio, vetëm se jemi familiarizuar. Është vërtet. Por mendat parzit jam i kënaqur se jam edhe ne jemi të kënaqur se jemi mysafir të ju. Ashtu që edhe një herë përzemërsisht ju faleminderit.
sa i përket garave cilët na presin nesër dhe pas nesër, do më thonë, janë gara europiane cilët janë te cilësore. Deshti, ndoshta fati keq për neve se shorti ishte, nuk ishte në anën tonë, na ra një ekip nga Kosova, Mike, nga Kosova, e jonë, si të shprejëm ashtu, një ekip cilin kemi pas raporte shumë miqësore me ta, klubi handbolistik i femrave i Stogu. Pa marë parasysh, do më thonë, asaj se do i luajmë të dy ndeshjet si mysafir atje, por ne vetën nuk e konsiderojmë edhe si klub, po edhe si lojtar, si staff, nuk e konsiderojmë vetën si mysafir atje, sepse është një publik cilin, me cilin jemi familjar, është një publik me cilin kemi luajtur shpesh loja miqësore dhe njihemi në lartë poshtë. Edhe keni ndruar edhe lojtarë. Po, edhe pse Kosova ka tradit, publikum ka më tepër në handball, ato janë, i kanë edhe infrastrukturën, do më thonë, më të zhvilluar se ne, në aspekt palestrave sportive, në aspekt edukimit, do më thonë, në sport, por gjithsesi, se ne si klub e i shofim gjasat tona të kualifikohemi në rundin e tretë, raundi i tretë ku ndoshta edhe vinë ekipe ende më cilësore, po sinqerisht jemi shumë falënderues nga ekipi i Stogut dhe nga qyteti i Stogut, cilët na kanë hap dyert dhe na kanë pranuar domethënë si ekip, edhe pse do të luajmë si mysafir, një ndeshje kemi edhe si Nikoçir atje, po na kanë pranuar domethënë si ekip cilët jemi edhe luajmë në vendin tonë. Kjo është për shkak se kishmi disa peripeti dhe kishmi disa probleme me cilët u ballafaqum në kur domethënë kur neve vetëm se shorti na u dha se do të luajmë me ekipin i Stogut, mungesa e palestrës e bëri të vetën, domethënë. Ka palestrë, s'ka palestrë. Flora pyet, jeni gati? Ju besoj jeni gati kështu emocionalisht, fizikisht, po pyetja ime është, a keni bërë valizhet gati për fat të keq, sepse loja që do të luhet, do duhet të luhet jo në Maqedoni, do duhet të luhet jashtë edhe loja pritse edhe... Ne fitues apo humbas, ne me valizhe do shkojmë në Kosovë. Ashtu që do kthejmë edhe me valizhe, po gjithsesi, nëse jemi pregatitur edhe fizikisht, jemi pregatitur edhe emocionalisht, psikikisht, do më thonë, shpresojmë dhe fuqimisht, do më thonë, besojmë në atë se do kualifikohemi në garat e rundit të tretë, po edhe nëse nuk e kemi atë fatë, do i urojmë sukses dhe do e urojmë, në më thonë, fitoren dhe ekipit të Stogut, me shpresë dhe dëshirë se të arrinë sa më lartë, në më thonë, në këtë kompeticion. Për Çairin, kjo është historike, besoj, që klubi handbolistik i femrave po merë pjesë në garat evropiane, tani në për raundin e tretë, pra kandidon për të kaluar në raundin e tretë. Ajo është fardesha unë të ta bisedojmë pak, është pikërisht problematika e ndeshjeve të cilat të dyja do të duhet të luhen në Istok. Është një problem i cili duhet ngritur, sepse është diçka historike për sportin e vendit tonë dhe edhe pse e arrim atë pik kulminante, ne prapë nuk kemi mundësi ose nuk krijojmë mundësi, sepse mundësit janë këtu në shtet, për të dekoruar ashtu siç i ka hije një ndeshje futbollit të mundësohet të luhet këtu në Maqedoni. Handballi. Handballi. Këtë duham të angrisim, më falë që të ndërpres, do me thënë t'i bijem shkurt, ndeshja cila luhet në Istog, është dashur që të zhvilluhet në Maqedoni, në vendin do në Shkup konkretisht, por që kjo mundësi nuk ka egzistuar, e ke ngritur pak në rjetët sociale si qështje, por që te ka shkuar në vesh të shurdër. Ne duham të angrisim si qështje në medium, para gjithë shikuesve dhe para gjithë personave kompetente cilët duhet a shojnë këtë pjesë, pse kjo ndeshje nuk arriti që të zhvilluhet në Maqedoni, në Shkup konkretisht, po ju duhet a zhvilloni edhe ndeshjen tuaj në Istok. Gjithsesi neve jemi ankuar për shkak se neve na ka tanguar direkt, domethënë kjo problematik. Edhe pse kemi bërë shumë kërkesa. Po edhe pse në Maqedoni ose konkretisht në Shkup kemi 2-3 sporte, domethënë 2-3 ekipe mjaft cilësore, të cilët sigurojnë gati se çdo vit garime në Evropë. Domethënë garimi në Evropë ka disa kushte, nuk mund përveç se duhesh të kesh domethënë kushtin elementar të jesh ekip cilësor të marrësh pjesë. Kushti dytë, i cili është domethënë është i patjetërsueshëm, domethënë është patjetër të kesh një palestër multifunksionale ku do të mund t'i luash lojat. Ne në Shkupin ton ose në Çairin ton nuk kemi asnjë palestër. Ne kemi palestra shkollore që i shfrytëzojmë për gara në nivel republikan, mirë po në garat europiane ka disa standarde cilët
sala të cilët e sportit sot ne shfrytëzojmë kanë nuk kanë standarde, nuk i plotësojnë kushtet. Domethënë Çairi dhe Shkupi, pjesa shqiptare e kam fjalën, kanë një mungesë të asaj palestres, është një mungesë domethënë e kaqmoshme, nuk ka shpreh dje. Edhe pse them, është viti i tretë cilët ne të cilin ne garojm në garat europiane dhe shfrytëzojmë sallat domethënë si sallat Nikoçire, sallat si mysafiri shfrytëzojmë si Nikoçir. Është mjerim dhe ndoshta edhe turp është për një qytet ose për një komunë cilën ne e përfaqësojmë, mos ta kemi një si sallë, kemi deri tash kemi biseduar dhe kemi premtime prej kryetarit komunës se është duke u punuar në aspekt të asaj se do të bëhet një sallë multifunksionale, po deri më tani edhe pse e kemi ngritur ne si çështje në rrjetet sociale, deri tani kemi hasur në vesh të shurdhë. Po nuk ka asnjë reagim, nuk ka pas, edhe pse në Shkup më konkretisht ka tre salla që do i plotësojnë kushtet, po janë salla të cilat nëse ka termine mund të shfrytëzohen. Ka termine, thotë. Dhe nuk u bë dot të lirohet një termin për të zhvilluar ndeshjen konkrete për të cilën po flasim ne, ishte aq e vështirë të lirohej një termin. Tash ndoshta edhe jemi pak sa diskriminuar, po nuk dua të hinë në këtë çështje se është pak çështje më e rëndë për ne. Është çështje që i takon kolegëve tanë të lajmeve. Edhe është çështje të cilën unë nuk dua edhe veten edhe klubin ta ngarkoj para. Nuk do mas t'ju demotivoj në fakt duke e para këtyre ndeshjeve të cilët për neve kanë shumë rëndësi, domethënë se domethënë vetë kualifikimi në gjirën e tretë për neve është shumë domethënës, domethënë vjen prej Çairit, kualifikohesh në Europë në raundin e tretë, është shumë domethënëse, domethënë duke i pas parasysh kushtet cilët ne garojmë edhe pushtrojmë. Ju dhe për momentin më shumë se gjithçka ju duhet fokusi, t'jeni të përgatitur për të fokusoni vetëm të ndeshjet. Ne edhe kur e kemi ngritë si çështja është kanë para dy javësh me qëllim që nuk desha që javën e fundit të dekoncentrojmë dhe defokusohemi domethënë. Ashtu por edhe e vajzat pse jo ta kemi fokusin te ndeshja. Edhe një pyetje të fundit dhe do ikim nga kjo. Do shkojmë te gocat tona. Pastaj do mundohemi që ta ecim si çështje si medium edhe pas këtij emisioni, po pyetja e fundit është ka një fajtor për të? Ka shumë fajtor për të, po ne edhe pse i kemi adresuar domethënë çështjet tona, them, kemi hasë në vesh të shurdër, ndoshta do ishte pak e rëndë, po ne premtimet cilët e kemi pas, deri tash, do më thonë, nuk është ba. Nuk janë realizuar. As pak nuk janë realizuar, do më thonë, po shpresojmë se në të ardhmen e shpejt, do më thonë, presim që një prej ative premtimeve të jetë, do më thonë, ne nuk kërkojmë shumë, ne kemi, do më thonë, sponsor, ose ndihmuesit e klubit cilët na përkrajnë mirë, po nëse nuk kemi një sallë sportit multifunksionale që i plotëson kushtet për të garuar në Evropë, domethënë që nëse çështjen elementare nuk e ke të kryer, domethënë vetë se kot se folin për gjirën e dytë ose gjirën e tretë në Evropë kualifikim. E tani kalojmë te vajzat, valon pak se duket më çliruar shumë vajzat. Vesh një kisha një lutje, mos ti angazhoni shumë me pyetje se ndoshta kam për të bërë për vajzat, unë vetëm dua t'ju them që ju nuk duhet aspak të lodheni me këtë çështje, sepse duhet të fokusoheni tek ndeshjet, ta bëni dhe ta jepni më të mirën, sepse ne presim që të na kthehem me fitore, që të presim topa ku më pyetje. E vërtetë. Unë sinqerisht kështu nuk i kam pa se në sallë ku jemi stërvitë nuk i kushtojmë shumë rëndësi, janë dveshura bukur apo janë dresh bukur. Po, duke si... Desha ta pyes Bastriun, a i ke parë ndo njerë kaqës bukra, sepse pak kam bë makijaj. Më ranë si edhe brate dhe thash, nuk i kam pa kaqës dhe bukur, ashtu si... Jo, rastisht i thashe, po duke shumë bukur. Ju faleminderit shumë edhe për ftesën edhe për vajzat. Shumë gratin, në fakt. Bastriun si duke s'pas ka qenë vigilent që lese i përfaqëson Shkupin në mënyrë më të bukur sportive, po edhe me aparencë, sportistët e Shkupit janë të bukura. Ta shojnë se kanë shumë talent në handball, vajzat e Shkupit janë edhe të bukura, edhe pse një jemi për këtë. Qire, Vlora edhe pse ashe Çairit nuk vjen në palestrë sa kjo arti prej Gostivarit. Këtë du të apranen që publikisht. Unë du të avi vajzën së shpejti, kështu që do më keni shdo dit aty. Unë kri, Valoni, ta falemderim shtu edhe publikisht, Valoni do më thonë nuk kanë deqe që nuk e ka për cjellë do më thonë klubin tonë edhe ne jemi shumë falemderus për këtë edhe një që publikisht. Shprehim respekt për ju vetëm. Tani kush do marrë fjalën e parë nga ju? Doja dorëzon pyetjen të tretë. Këto godasin parë. Okej, okay, do nisim Ani, nisën deri sa vaja. Gjysma e sportiera Anisa. Anisa e sa gjysma e ekipit. Po, gjysma e ekipit definitivisht. Sa jeni gati, jeni të përgatitur psiqikisht, emocionalisht për të nisur në garat evropiane dhe cilat janë pritshmëritë tuaja? Konkretisht pritshmëritë tua personale, beson një optimiste që do ktheheni nga Istogu me fitore për të ardhur sërish këtu dhe për të kurorzuar timi këtë fitore, për ta festuar së bashku në fakt. Po, domethënë ne çdo javë jemi përgatitur për Istogun. Mendojmë
dhe jemi shumë optimist. Kanë qenë të përgatitje intenzive? Keni ushtruar shumë? Normal, por edhe kanë qenë pak argëtuese, që do me thonë të mos t'jemi shumë presion ose shumë, do me thonë, me stres ose diçka, por mendojmë jemi shumë optimist që do të kthehemi me fitore dhe jam shumë e kënaqur dhe me vajzat që të gjitha jena të dhënë domethënë maksimumin dhe mendojmë dhe shpresojmë që do të kthehemi me fitore duke e kënaqur veten së pari trenerat të cilët domethënë e kanë dhënë maksimumin këtë kohë, por edhe publikun të cilët çdo hap janë me neve. Edhe gjithë mështetë situaj, po, normal, do më thonë, i falimderojna krejtë shumë për të gjitha që janë munduar, që vinë loj për loj e në shikojnë. E valoni, Anisa për e valoni. Dhe mendojmë se do të kthejmë të lumtur dhe optimist. Dhe edhe ne dhejmë shumë të lumtur, po të na kthejmë me fitore. Po, Zana dhe Hana, cilat janë pritshmëritë tuaja, jeni gati ju, çfarë prisni fitore, mendoni që jeni të me keni avantaje nga në krasi me ekipin me të cilin do në ndesheni? Besoj që do të kemi një rezultat pozitiv, pasi që ne jemi mundu shumë, do me thënë, dy javë pregaditemi për lojën e Istogut. Shpresoj të kemi rezultat pozitiv, që t'i kënaqim edhe ata që na ndjekin çdo ndeshje, si dhe veten së pari. Si dhe ta shpërndim edhe mundin e trenerave që jemi mundu, do me thonë edhe ne si lojtar, po edhe trenerat kanë dhënë shumë mund për neve që me pas sukses. Zana, po sa bukur flisë kam. Shumë bukur, atë kaluan ato... Se kishe atë problemin. Pak. Mësua e së gula doja, po shiko tani e tërprua pas jam. Në tërprua pak, e skuqe vajzën, valon. Shiko mua, mëse shiko valon. Okay. Së gula doja, po shë, Zana. Së dita është. Sa për tonë të shumë, ata doja që losh. Minimum 4 ose 5, okay. Për ma shumë. Shpresojmë, shpresojmë të takaloshe. Hana, valon është shumë e rinë në moshë dhe unë u habita pak më parë, është vetëm 16 vjeqe, por që do marë pjesë në garat evropiane. Më thuaj, sa je gati, Hana, dhe cilat janë pritshmëritë e tua temi nga ky kampionat, dhe pastaj pyetja tjetër, sa gola do japësh? Po, normal një nisë me tani me shpresë, sepse edhe ne si ekip jemi përgatitur mirë, po edhe ekipa i Istogut janë përgatitur mirë, po atmosfera në klubin ton, kohët e fundit ka qenë shumë e mirë, po edhe vajzat kanë dhënë maksimumin që të trenerat, dhe normal tash shpresojmë që do të fitojmë dhe do vazhdojmë kupën. Ana, ti je më vogël në mosh nga shumica e klubit, nëse nuk gaboj apo jo trener. Tani ke kaluar te skuadra e seniorëve, eksperjenca jote e parë në Kupën Evropiane? Si e ndjen veten? A do arrish të adoptohesh mirë me ekipin për të luajtur në Evropian? Si ndihesh emocionalisht në krahasim me tjerët që vetëm kanë një eksperiencë më të gjatë me klubin e seniorëve? Unë me studimin në Kupën Seniorëve kam filluar gati që në India, ama me domethënë me fillim me doja, kam filluar tani dhe normal, por mua është faktor arritje Besoj është edhe kënaqësi dyfisht për ty, meqenëse në mosh kaq të rritje mundi. Flora pyet se sa gola do japësh. Sa gola do japësh? Flora. Unë pyet. Më vjen të pyet sa minuta do luash. Okej. Jo, për minuta do e pyesim trajnerin sa do arriti, besoj Hanës, si më vjen. Sepse besoj tani më e njeh potencialin e secilës dhe ndoshta mund ta jap ndonjë parashikim se sa mund të shënojnë dhe sa mund të qëndrojnë. Megjithëse Hana është më e reja e ekipit, nëse nuk gaboj. Hanën e kemi transferuar tash për ekipin kadetëve ose juniorëve, si them. Edhe është gjenetikën e ka sportistit edhe është vajza një sportiste, një futbolliste të famshëm këtu tek ne. Vajza e Dardanit, e përshëndesim këtu edhe publikisht. Këtë desha ta them se talentin besoj nuk e ka as pak po, këtë rastësisht. Ajo nuk e ka rastësi, po, edhe nuk është edhe rastësisht në klubin tonë. Ajo është trashëguar. Është një prej vajzave më të talentuara tek ne në klub. Tash si vjet, domethënë, është angazhuar edhe në ekipin e parë, ekipi i parë ku ka më tepër, domethënë, vajzat që janë më me përvojë ajo, po mu më pëlqen diçka dhe du të përgëzoj edhe t'i them se du të vazhdojnë ashtu se çdo minutë cilën një e japim Hanës ajo e shfrytëzon dhe më thonë maksimalisht. Deri tani dhe më thonë nuk nga ka dëshpru, shpresojmë se edhe në këto garat evropiane
do shkruhet dikun edhe emri i Hanës, i lojtarja më e re, e cila do shënon gol, domethënë. Presim domethënë të jep 2 ose 3 gola në ndeshjen e parë. Ndeshjen e dytë varësisht prej lojës së parë si do mbaron. Mandej mund bisedojm për ndeshjen e dytë. Po, kemi nesërisht. Valon e din çfarë dalloj një gjë sa këto tre vajza, nuk e di pse më duket sikur janë krenaria e Bastriut, sepse më shumë krenari po flet. Kanë qenë gjithmonë që nga fillimi kaq të disiplinuar ose ke arritur ti të mbash në kontroll që ti je kaq të disiplinuar. Domethënë klubi edhe krahas shumë angazhimeve tjera, klubi, sepse të gjitha janë studente edhe. Po, klubi ekziston prej vitit 2008, unë jam angazhuar diku në vitin 2017, 2018, domethënë ka qenë gjenerata e parë. Këto kanë qenë fëmijë atëherë, domethënë ende kanë luajtur në ato ligat juniore, ligat e kadetëve, edhe është kënaqësi edhe për trenerin ti merr si fëmijë dhe kur ato arrin të bëhen senior dhe arrin ta përfaqësojnë klubin në mënyrën më të mirë, gjithsesi është një krenari edhe për neve edhe ne mburemi me ato edhe çdo sukses i tyne, domethënë është edhe sukses jon. Po, unë nuk kisha dash të them se ato janë pasqyra jon, më tepër kisha dash të them se angazhimi maksimal që ne japim në për stërvitje, ndoshta edhe ju paguhet, domethënë. Por ata edhe një herë edhe ndihemi krenar për këto vajza. Trener i pyetën vajzat si kanë parashikime, ca gola do japin e kështu. Ti më thuaj vetë personalisht si ke parashikimet për të ndeshje dhe sa gola diferencë do shkojë? Ne pasi që janë dy ndeshje, mendojmë që ndeshje, po mendojmë që diet diferencë. Mendojmë se ndeshjen e parë duhet ta kryjmë, domethënë punën, nëse fitojmë me një diferencë pak më të madhe, ashtu që ndeshjen e dytë ta kemi disi pak më të relaksuese, edhe pse këto janë ndeshje ku momentet domethënë vendosin, ndeshje cilësore, mendojmë se ndeshjen e parë do e shfrytëzojmë shansin tonë dhe arrim avantazhin që e kemi planifikuar dhe gjithsesi në ndeshjen e dytë të jemi triumfues. Domethënë të kthehemi me triumf dhe të kthehemi me kualifikim nëse po. Për në raundin e tretë. E tretë që pastaj inshallah bëhet ndeshje. Gollat diferencë ne trajnerët nuk i numërojnë. Vetëm të ndikoj pak a shumë kjo bisedë. Gollat diferencë ne trajnerët nuk i numërojnë, bën edhe me gjithë golin, mirë po vetëm se të fitojë. Vetëm të fitojë. Edi Flora si ka fol Basriu këtu. Si ka fol. Që në raundin e parë thotë do e fitojmë, një si ato kandidatë për kryetar komune. Në raundin e parë do fitojmë raundin e parë. E mbaron ato. Kemi vetë besim. Okej, valon. Një prej elementeve kryesorë është vetë besimi, nëse nuk ke vetë besim mos u ndis. Patjetër, këtë vetë besim duhet ta marrin edhe vajzat që tregojnë sa më të mira dhe mundohemi t'ua transferojmë, po. Okej, ne kemi arritur në minutat e fundit, nuk duam t'ju marrim më tepër kohë sepse duam që thjesht nëpërmjet të kësaj bisede t'ju japim motiv dhe shtys që të na ktheheni me fitore dhe pastaj do ju japim edhe më tepër kohë televizive që të flasim vetëm për fitore. Edhe çfarë është e veçanta sepse nga këtu do shkojnë direkt për stërvitje. Dhe nesër në mëngjes kemi një stok apo jo. Kështu që komplet nga këtu keni vjoni më një herë me stërvitjet. Okej, nuk duam t'ju pengoj më tepër në procesin e përgatitjes tuaj, ishte shumë kënaqësi vajza. Ishte lehtë, ëh? Nuk ju ngarkuam shumë. As fëti të vështira si po. Anisa, herën tjetër unë më qen se Anisa aty sa gola do pranosh? Do pranosh. Numër më të vogël, sa do mbrosh? Sa do mbrosh? Shiko, jo, jo. E di se mbrojtjet nuk numërohen, numërohen sa gola merr. Sa më pak të marrësh është më mirë për ju apo jo? Po Anisa ta ktheu shumë mirë, ta sa do mbroj se s'do pranoj. Kështu që do. Jo, varen çfarë aspekti, a është si shikues apo është si trener? Kështu që Anisa, do pranosh gola ose do mbrosh gola? Do mbroj. Okej. Okay. Aspekt, po ju flas në aspekt trenerit, domethënë në aspekt trenerit nëse ajo pranon gola shumë, edhe nuk është në formë, tham se mbrojtja i ka fajt. Mbrojtja jo e Anisës, po mbrojtja si ekip. E nëse do më thonë e favorizon pak portjera, atëre do më thonë ka pranu pak gojë, dhe e nuk ishte ti shumë e mirë sa ishte mbrojtja, edhe që më smidhon pak me urit, ti rritet pak mendja, për me emaj pak balans. Po. Bukur, falim dhe një qëmë. Po gjithë është gjitha ekipit edhe do më varet shumë prej Anisës. Prisa të janë të ti Anisa, kam përshqipin që Anisa tani është bërë më shumë me emocione. E vërtet. Më falënderit shumë edhe një herë. Shumë ishte kënaqësi e jona, ne domethënë edhe pse jemi familiarizuar me këtë studio, shpresojmë dhe mendojmë të bëjmë edhe një intervistë pasi të kthehemi prej atje. Patjetër. Ndoshta do ishte më mirë ku do. Qoftë humbi ose fitore, ne ju duam këtu në studio. Po, gjithsesi, po shpresojmë që t'ju gëzojmë edhe juve, tash ta gëzojmë edhe publikun. Ne do bëjmë nga studio emisionit. Ju faleminderit shumë edhe një herë për prezencën tuaj. Tani është koha valon që të ndjekim pak minuta marketing të ftuarit Tania në pjesën tjetër të studios. Bëhet fjalë për një nga filmat që ka pritshmëri shumë të lartë, valon, një
projekt filmik shumë i madh, ai cili ka bllokuar temën të gjitha kinemat evropiane. Bëhet fjalë për filmin Elifana, ne kemi producentin e këtij filmi, Kazim Karman, gjithashtu dhe një nga aktorët Vedat Bajrami, gjithashtu me lidhje fizike. Me prezencë fizike janë aty, ndërkaq me lidhje online do kemi edhe Vildan Maksutin, i cili po ashtu është aktor nga Maqedonia, pjesë e këtij kasti shumë të madh. Që rikthehemi vetëm pas pak. Ambiçë.